Ministria Ekonomisë Artane Rizvanolli hapi thyrje në dytë të subvencionimit të pajisjeve të eficiencës e energjisë. Në fazën e dytë, si pas Rizvanollit, do të subvencionohen me 90% të vlerës për stufat individuale me biomas për skemat sociale të kategorisë 1 dhe 2, si dhe për pomp termike invertjerë me 60% për këtë kategori. Në këtë fazë, po ashtu, janë të përfshira edhe nënat vetë ushqyese për nënat vetë ushqyese do të subvencionohet deri në 90% e vlerës investive, jo më shumë se 560 euro. Ndërso për klimin vërter, 60% të vlerës investive dhe jo më shumë se 550 euro. Rizvanolli të edhe rrët procesit të subvencionimit që nga faza e parë kur Ministria Ekonomisë prezentoj masat të subvencionimit të eficiencës e energjisë për qytetarët kanë aplikuar në total 5.992 qytetarë, prej të cilve në fazën e dytë pastaj kanë aplikuar 2.377. Do të 2.228 qytetarë kanë përfituar, duke arritur vlerën për pagesë prej 1.435.800 euro. Afati për aplikim për fazën e dytë është i hapur nga 18 nëntori deri me 9 vjetor 2022.